Unë jam bosi vetes, ky është reagimi I Andi Shehit për dashurin që shfaqet kohët e fundit në televizion për Tean dhe Beartin. Ata u shfaqin mjaft të lumtur në krahët e njëri tjetrit, pavarësisht se me produksionin nuk I kishin punë të mirë. Pas kësaj, nuk vënoi shumë dhe reagimi I Andit, I cili vetëm me një foto në rrjetet sociale, bëri lëmsh rrjetin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Un jam boss I vetes, ishte mbishkrimi I kësaj fotografie, kështu duke na lënë të kuptojmë se nuk I bëhet fare vonë se çfarë po ndodh.